Edhe pse në pamjet të parë duke mbajtur në dorë një libër, në fakt i duke mbajtur në dorë një botë krejt tjetër. Me të mund të udhëtosh kudo dhe kurdo. Mund të shkosh pas në kohë, por edhe në të ardhmen. Mund të udhëtosh në një shtet tjetër, por edhe në një univers tjetër. Për sa kohë që ke një libër në dorë, dish nuk do të jesh kurrë vetëm. The more you read, the more you'll know. The more you'll learn, the more places you'll go.